Oho, qa ka të rejoj mis? Qa ka të rejoj kur gjo? Po dhe pa, për mu kur gjo s'pa të rejoj, heq. O, Agran, unë ty ta qita shoqen të janë dritën. Pa? U martove me të e prishe martesën. Për prishe dhe... Dhe i kur vloje? Shumë i bumre, qështu kishke qef. Ja, s'ti ka qef. Kërku shas një gru s'ka qef qështu. Po dhe s'kisha qef po ndodhe, ta shka me bohone. Po leje ndodhe, nuk do t'me ndodhe bre Agran, do t'mu kam pak ma stabil. Ma stabil, bëll stabil jam. Ishala, po bahësh stabil, se mu kanë stabil, si e kanë stabil. Po mu nga trum, po unë... Le, o, pashaz, zodin, jem... Ishala dhe rahatona, një herë, ma, kur, ma... Probleme se... E kam një kolege, Valbonën, është... Spo di sa vjetë sakti ka, po nuk ka në martu ma, se feju ma, se që... Kë doj, hëna po. Ka dalë, mësë kesh më njëherë, ka dalë, hëna po. E shama dhe me bi. Që të bi? E, thash, u menova thash me cikë një ditë me pikafe, ama jo, me dalë qështu i pasjellë që... Jo, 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 vesh në në katë lakë, vesh në, vesh në mirë. Po dhe që ajo, më vesh pak badin të aman, edhe mi thuan që më ka ndodhë, ti thuj adin pak që adin, jo i ka pasë, po, jo të adin, si ka lëzë që... Po dhe, ja, fërë si ke shqiptor, ka të ratu, po dhe, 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 Ka darë, këtë s'ka dorën ti për njerë si e, që dojë e i mirë. Si e. E i mirë, më nërë dhe. Zotë një, si jam, po një jam. Në shëhjemi këtë visarë që të kemi bërë. Me dine, ma di shumë mirë, a gërën që shi e ti. Mirë, që e me mesën që të dole a pak. A i pëngohë më doko, po të shumë. Ja, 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 ma të më përë, ja, ma se unë të jara gudonë. E shka u bo me... A i Mirë jemi ka ndjerë. Shok, shok. O ti, se është... Shka, shka kipë? Jo, shka kipë, o ti paret do të mi qitë paret, se une horu bona me njerës. Jo, jo, ti jaram. Je, nuk o ti jaram, ti, dhe ma dinu jaram të thuti mua. Ti, visa, nga. Që vishpa? Unë jem e mes këto, dhe të shpi ndjerë që po folë. A i me mesin e kojesu me të rostar mu heq, nga shumë të thamë, edhe në cykë shërëm. Une nuk muj për dit, jo në përqo është heq shumë i e ti. Ti s'ki drejt me dorë mi abotin, a kam dhe s'kam dhe të rejmë. Që të dojnë hësapë, që ka i të dojnë? Po mi e shumë keq, po mi e shumë keq. A që me e krymë për jashtë, në të këtë babë? Jo, s'ka krymë për jashtë, ku të ki qëtë ti, po ti pare ti qëtë. Nesër. Hajde u kërë nesër të akumë, hajde qutë. Po? Qusë me mesim, qutë. Mi e keqë është të gjinës të brore. Qo, si ti qesë me sëtë, qutë, qutë, qutë. Jam si e nështë të pakesh më falë. Jo, jo, së është problem vishë atin... Qutë, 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 qutë. Që është nevoja në poqona, anë e jo... Qutë, hetë, hetë. Ki fatin që lëve me mesim, thu qutë, qutë. O, ti ki fat që jo me mesim, ndryshe këshmi kalu. Respekt për ju. Falem deri shumë, ditën e mirë. E ti ullë presur e ty aty nesër. Hëtë me më sëmë bërë... U këllu kësë më... Qëtë pipi një eva dhe për ta qaj, kry për ta qaj me... Lëllaj pisi, lëllaj idiotë... Ta dalë, vësh pak. Huha... Pash o veç këti ki, që tu sënë ato për me me ty... Jo, jo, qysh për ta mërë meni aty... Për shambull, unë e mi thonë dikujt, në një kolegës tem, ajo është zoj, është doktor Rejsh, me renome. Bërë që i vjetë, ora është kjo, oj mes, ka dalë, ty jëmë ty i ty rëgullu sene. Edhe sa vjetë bre ty të shkojnë me borë zemë. Edhe sa vjetë që pandemija, korona, hamomi, ketë mi ka prish punë, ketë lukë dhe ka shkojnë. Ti gjithmonë e gjoni arsye, halo me fjallë që ti delë me qikën të vjeni qështu, qysh? Mirë dhe mirë, mirë, heqë më të maqet, hajtë. Po leje, parë zonë të lesë, se seriose që të shtizi ma këni pru. Edhe nuk po më pëlqenë që kjo serioziteti jatë, seriose. Ka dalbe se... Ta shë keni parë, moshë keni së më thije, knej, mëndë. Me të shkepta, hajtë. Po leje, se nuk është, seriose, nuk është. O, kjo i djetë, si më ka po me mesë, edhe në ka menu që... Edhe nuk po më pëlqenë që shtu, seriose me ma pru, tavolin që të Do e sopë në të më tasë. Së kam qafë qështu, seriosisht. Lihi, nga, e kur mujna më po mesëm. Atë në drejqin, qatë qikët. Qatë ashtu pështjallë. Kur dush, më në ajove, si thamë. Seriosisht është shumë serioze, është qaqë e prëshme që thonë. Ja, dhe në kom nevojë dishka për një njëri serios. Ama seriosisht, nëse nuk përmirso është, dishka më përmirë. Ja, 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 se ke... Nuk duhem qitë më pozitë keqe. Me na imin kryë edhe të se seriosisht. Më ka ka dalë, isha Allah kryët. E, po, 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 që, po. Okej, 2 minuta, erda, 2 minuta. Okej, qa. Ishë prezë naim, naim, të mi disparis. Lëllë kutë, ra, ta. Qërë me shë kanë bëgë, qërë me shë farë kullë dhe mërë kanë bëgë, qërë me.
për ti të pull me pos na imi në Kosovë e kishit bre për heker. E kësha prej sfërcte, kësha po salot, pak e to për heker. Po dhe këta dy mërë vla mu banu, ka shkun mërë foku për mu, ka jenë shku këta dy. Eve, që, Sali? A mu të imë? A je gjallë? Mirë. A je mirë? Mirë. Familje? Vetë? Alex? Toma tjeta? A je mirë? Mirë të gjitha, a jeni mirë? Si po kalani? Familjen? Jeni. Mos lërë zoti pasho. A kërë e këna njës këshillin në nësus e ju më karon me në lidhë aty, tuk e këm instalu që ju këm ju dëven Paris. Me drillë trak, ne të mërë vesh edhe Paris, se këtu livri ka erë edhe plisi, mos harran ju. A jeni mirë? Si po kalani? Mirë. Shfarë në zeti ty Allah të ti me klimë, që që ti arrova e më në rime. Klimeson, a, klimeson, valla, klimeson e klimeson, shumë të mirë me mirë. Qa po bënja, qa po vinja? Mirë vëne, mirë që, të punu, këtu gjatë mund pak. Shumë mirë, ju e një biznes mira. Si ju këmë thonë juve me telefon, ju më vinë me lëpu, ju kini njësë këtu. Ne kena formu, kena njësë këshilin në nëqyës për formimin e partisë, se të shumë që ja tjetë e na, koku për njëve që shko shkojnë. E, për në dhemë zemra, thasht, të kopën politiken, ke shumë më ju dheqë ata të shkrejnë popullit, e me që për para, se me bon, ne morë, mos jam një njëve, dhe e për ju bëja, për shenë qitë kullë që do, mos e bon, fa, shpirë të pre musëm dollë, që i fitoj votat, që se bëj kullën mitë disë ure, Mitrovic, rrak me janë gjitha të uëp, e me bashku Mitrovicën këtëp, edhe me hypa tjerë, me thonë aty në veri shuni se naimi kullë dhe këtu, ty në njëk e këni babljokën këtu, edhe me bashku vla, se s'ma mundën ata me bashku e. Jo, besoj që i dhe bëndë i shka, bëndë, këna me bëndë pa tjetër, pëse tu shkë mos Parisi është, po, këna deshtu edhe nga fakt, po, mujna me arritën që mundën të mdoja se, vërtit ka biznismenat mdoj. Ka biznismenat mdoj edhe ka njës njërë. E për që ata e morë, e hajde një në ashtë ta më kalëzë një pak Parisin, edhe t'ja njësëm për organizime me bëndë t'i shka me jetës për para. Po, ma si jo, si jo. Hajde, a shkojmë? Hajde, falim një. Hajde, shkojmë. Eu, halal dhe pojë. O, në halë, drejtë që e mokë. A jam mirë? Po, mirë je. Hey. Këllë ngëmë, veç fjollë, mirë adije. Mësë ka po më në folë atë muajnë. Ku me di qka? Ka dalë, mësë më tërë për veç... Së për qëra të këmorë. E përdi një dhe une. Po, veç ka dhe... Fjollë mira. A do të me prejtë shumë. Unë e thëmë diqka ti thuj, që ashtu është. Dupla të ashtu e une, veç, mësë më hopë ditën. Mësë është dhe ti. Mësë më hopë ditën se i këmë një që një punë. Ti me kryeministrin ki më të akumë. U, që se e? A mujtë Allah ile. Duhat një qëtur profesoria? Duhat tjetër, ja. Nuk fol për duar, vesh me gru. Kjo plaki i katunit. Në që kote dhe që kote? Nga, paret për na duhen gjatë qysh. Qa pares? Për qatë vend. Qatë vend. Mas paret qysh i një marrë vesh që keni, mu më keni kru. Njerëzit janë të prit. Që e kërë e kom, a janë të prit njerëzit? Po, për, kush, pa di qëfar venër, braj. Kjo e dhe mërë, kjo venë i ti në është. A ke po? E i besës, ja, Allah, i kjollës, me në i rujt venim në kërët. Si ide, adin, ha, mas pari shra ko me maru kjo aty. Në fabrik. Mas pari në elam për njësër dhe sot nuk jam i pregaditë, ku ma theve ato që është ka duhet i këmdovet mjera, kështu anë i po. Nga, na je pa qatu dhe të mi Allah i le t'ja vjop me njerëzë, mas na ikin. A tha, pasha, zote që si krymë sët, që si krymë sët dhe letë dhe punë, një pa qatë vend. Ike. Që s'pi kuptet, ashtë kush është investori këto, a mon e investori, a jeni ju, se s'pi ditë ashtë. Mërë ti me ta, po na jim dërmje suzit që ndot me edhon përën të tyne, a ta për me hitë ti edhe ti me vazhdo biznisit, kë me rujt tokën aty, edhe unë më kasi përfasus aty edhe krejt, në të njim aty edhe. Jo më borë për kështë diçka e pa kuptim. Po ju për vlosë shumë e kuptim. Ma kuptim në zishka, unë e kam eru të advent. A pese që jasë brengë të sigur që kemi zizë zëmë. O, 100%, që një, a ken bre, a ken. 100%, 1000%, 2000%. Baj Gjermoni kërë zëtë, da, ne, Skotaj, a? Ja, good. Po, verbong edhe u krymë abeti. Pare tana i prof, Allah i lesen të nga prit. Nga, veç një ota, kishtë ja. Nuk është problemet e paret. Jo, për të më bunaj. Njo, paret më jep, më edhe më javon. Po. Po t'jeni një gjot a kene cikort. Që në besnikin e njo. Po, va... Nëse kini plan... A, nëse besnikin? Po, që punë. Nëse kini plan, nëj mashtrim që tjetë me... Kush mashtrim? Kush mashtrim? Kush mashtrim? Unë e më konë mashtrim, tjetë burë se kësha morë kërë me vjeti. Nga,
Nëse jeni të lodhën me jetën, se keni më dalë mi këthy, merë një javdhon, s'o problem. Jo, more, o problemi, o mos t'alona me i Gjermonin, o zlo, o pro. Mos t'ashojmë Gjermonin, se Gjermonin nuk vje për ditë këtu. S'kallzoj, a shë sot? Në po të thëmë, nëmën besniki dhe sakulli, se kushareje kom edhe këtë. Po, me ata e kom qështu. Dhe të dhatë mija, sa t'i kishë. Si kam vetëmi me vetë, i kam vështetë. Bire, bire, bire ma shpejta, ta blokojna nese, mos t'alona me shku njërë. Qysh pa 2000, ja, ja, kështë, kështë, kështë. Kam ja që u brada një unit i ka lip 2000. Një unit e që nesër. Nesër, ja që. O, në nesër t'jo, për ty e, ja, ja, pa t'ina. Unë e që ja ti nesër. Pa mëra, ku kry kjo po. I Gjermoni dhe, po të thëmë, që se me janë bo marak Gjermant. Që, që ka po, po t'ka lëzë, hiq më si një, hiq më si një. Një dhe këtë timët, një merë këtë timët se dëvynë ty e në sen. Që të t'i nëllë e o burgjit. Aha, anë se dëvynë e sen. Ajtë pikësa jone në sen gjithë. Pikës dhe e t'i ki. U kry, qëre, për u... A jënë... Këtë në regull është, këti i pja jopë me një 500, ha? Jo, mungën një 500, e kush peru në qëtë venë? Peru në venë. Si vallohi skobe hinja ty, skobe ta shkela s'vrem. Qërë tre, djetë shko të veni, të erujt venin. O, ka dal, o, kush thash mos shko kjo. Ja, tha, une kam me shku, tha me rujt. Ju e dini, ju e dini. Jep jam e dorë tonde, jep jam e dorë tonde. Ma mi pidurës ti nësë, si ma pidurës. Pid, që, kjo ti ka dhonë. E gëzër venin, e hori një pasht, se vallohi kom e ta rujt si po thëmë. Po ka bo me livri pja ty, nuk livri për burë. Po t'ka bo. Po mas me rujnë, ati që vine ta livrujnë aty. Punor që jelin. Ato t'jene cikur që hia jo në rujnë, për t'kena pas rejtore. Prof, prof. Mi zi, kini hi me vojnë në shime. Ani mas të vajnë që pas këtë punë. Shime njësër të venin. Njësër të venin. Po, Gjermon të ki, na që ta silona me shku për shime. I nësë mu më në 5 Mum ki aty. Hajt, sigur te ki aty. Hiç mos anin. Hajde prof. Ja dormi. Ej, na te zot ku merr që si. Hajde tash. Bëj person ti va. Po, po shkasin ti ku merru. Ti shki merru. Mos ke merru venin. Ai tash on i jep ja 500. 50-50. Ku 50-50? 5000 se ato ku merru vi edhe kam i kallzu sa ku. Ku ne kallzu, vallai kallzu ku na dush se kush. Asni çesë. U bën ju kallzu. Un ti tash. Ta frasë. Un ti tash. Un ti tash. Un ai min jetë ti, rote. Ja ja. Un ai min se ko se kol. Un do. Ne se. Se se se. Se numri na imi. Se kol. Po nale bre, nale, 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 kadal, kadal. Nale. Nale. Kalzaj. Vëtë që du, prof. Se ti shfar me në ki profa shko një kalzaj. Jo, profa... Po. Profa... Qka? E pa guti. Nuk ti ja. Si je pa? Justi. U po. Që të vjoll, maj. Së kulli të në. Vallohi... Vëzit por kam i hyp, e përshfarësor. Qfar vëzit ku kam vëz për qitash? Ballon ako? Ngo, ngo se ti drejt... Drejt plaki. Drejt plaki. Ngo shumë të thëmë. Meri që tu? Pes. Pes ka? Ju kur req. Sotëm. Që e 3.000 ki bollë edhe zonë. Edhe 2.000 nëse ne, ani, piti foli 2.000. A pido, as pido. Bërë që tu 2.000 piti foli. A jemi në regull. A jemi, oke, që tu meri edhe zonë, më shtani si ti ma drejt shplak, si ti ty ben poshtë. Më zdi se i kofe me ta qi. Ha, tu që njerë i drejt qëtë ma. O, vallohi. Gjithë një kofë kush. Hajde, kofe pimi e kofe. Jo, kofën bërë dhe drejkën. Ja, ja, dhe, më zullum, më zullum, kofën, ta qesë. Mirë dita, Zëlloga, qësh jeni a i një mirë? Qësh jeni, Sofia, i mirë. Që jo qësh jeni? Mirë, krejt. A i një mirë, Allah. Mirë, krejt jeni, shnosh. Allah i le që që koga qësh është. Mirë, mirë. Ka po gjinë ta. Valohi që që kogën e kina në Angli për momentin. Mashallah. O shku me gruë. U, mashallah që pas kanë mund. Po dëlberoga, zamba kingje. Krejt jeni, mirë. E që Britanëme, apo një ma mirë. Po, po ma mirë është, krejt jeni ma mirë. Jo qësh jeni? Mirë. Kur qysh? Pse mëre? Kur qysh, zëtë dhe për taj. Po njëherë ti ki e smut, thani, basi qërim, jo thmija, jo aja, shka po puna ju, shka ndodhe kështu? Pa që jepar pandemikja, zëher, po spedina, s'kur për t'kapkja, s'kur për t'shrejkja, zëti hajre bëft, o, zëti hajre bëft. Falemi njërës që ke dollë edhe ti, e shë që qeni mirë. Valohi, zëja Sofi, jo mirë, me basi qërim, soherët me rena, jo po vi sët, jo po vi nese, jam do të me falindru besnikin, ma mundësoj mundësi në prungin, në pun, edhe jo po visot, jo smut, e kam rakoshin, e kam smut, e kam djollin, e kam qikin, e kam maton, dikur e tash edhe vetë, nuk muj më kështo. Balë kërë, balë e kam të lirugun, për hotërët, familjes, ja këmë rritë edhe rrugën. Qëqë,
Po po, edhe bakshishe këmë dhe. Se soja ke bërë rogen? E kom mi një mjera e këmë, mi mjera mas po këti, e për mi bile me bakshishe, mi një mjera e këmë. Jo, jo. Po, po. Pa e veç 500 e shpe pibje. E valohi, shka ban, une nuk e di. Dhe e Sofi, veç një au për thamë që rogen e këmë rritë për hirtë familjes, edhe këto dalaverë më mi bohen, nuk i këmë pritë për i basi qërën. O, zot, ty, këzot, dy duja ty për jok qëre. Ajde shka su ko mirë dhe pëthëm, krejt zëherë që të parë si të oltën, jena krejt smutëse, jo, jo, aj, Allah, hile veç edhe një herë në gëmë. Veç edhe një qonë që mja dhëmë, edhe një herë vloja në këtë punë dhe hokë i shmive bre. Po bëhët pak te përse ep një shonës hot, hotër besnikit, hotër ati, hotër i këtina, u bon pak e te për. Beso bon e te për pak. Po, me të vërgjit po më ngushtonë e kësoj here. O, ju jeni pre njerës mirë, hënë e dënë, kini qitë e kini pritë pja soj dere. Edhe këtë herë mja dhonë shonë, cënë jikëshërë. Valla, po më ngushtonë shonë. Edhe herën tjetër, në gu ingjënti, o vesh një telefon bëma mu. Vesh një këngek leta bënë, jo vlojem në kina një kalablak smi. Apo më gënë, vesh edhe një herë. Po, kryzë e Sofi, shonësën e fundit e ko, shansën e fundit ma shumë nuk mëjtë. E zotit gëzot. Shansën e fundit sa herë e ko, edhe mo t'lukna ma shumë mësëm ngështo për hirë tonën edhe të thmive. Më bova kjo në herë? Ja, o kry. Atër me rëvesh me pasin qerim, t'lukna edhe me rën nejësër pasin qerim, hajde me pasin qerim edhe bisedojna. Po kësha lukten. Edhe, edhe shansën e fundit e ko. Edhe mo s'ki që kam ngështo ma shumë. Zotit gëzosën, atë që i bën Hajde ti veç me mu, fat. O kuj, o kuj zesë. Jo, ingje. O kuj. O zot ju, zot. Unë kam shumë respekt të jetë. Ja, falende e shumë. Gabre, hajde shkujna. Ja, falende e shumë. Zot i bërë qëtë sholla për të mirë, të folla për të qërëm e ditën e mirë. Folla, krejtve, shëqyr, edhe aty në Anglit folla, shumë. Falende e shumë. Hajde, hajde, hajde bërë shumë. Ja, ja, shkuva, se s'kam va. Falende e shumë, kam do punë që tu. Po, dhe gjumi, fole, mon, hajde. Ka hi bjen? Jo, në shkoj tjere ka. Po? Po, po. E hanë, bravo, hajde, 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 hajde. Se lumë shumë krejtë, hajde. Ditën e mirë. Ajde mëre, gëzuar, mersi e Zot ju rosh juve. Bereqet, shumë falimesh për përritje, gëzuar. Bereqet, paq, e të doftë mirë. Shumë falimesh, falimderit, falimderit. Sale, so njerës ti mund mi bjen mund parti për me votu, so vota mund mi organizat. Shive, unë si pas e eksperiencës tënde, po? Këtu në Paris, më thot drejten, unë edhe vërtet e këmë ushtruar pak të detyra sënë sënë, e kam formu jo do një klub, jo kam ato, besë e që një 3-4.000 vota, mujnë më mërëj ato, pa për fa problemi. I valat kuftë. Po tash do të me këshyur me bazë të rjedhja dhe sënë, po besë e do më to që të mund më si atikon. Mirësh? Pa. I në të nashëm. Po. Alex, inderu, ti që ka ta mërmenja, sonës, qysh mund është ti me më një muhe. Mu për me orë derit e funcioni me morë krytar lakon. Kër e marron krytar lakon, jo kini rahat lakon, o lozën. Për jo garantoj, unë krytar lakon, ju rahatoj. Ju lopë besën. Vole, Alek, sa për të mërmenja? Unë më mërmenja që edhe unë për me e kinja 4.000, dhe në 4.500 vota, pa kufra problemi. Jam i sigur. Hajde më rëgëzuar, hajde më rëgëzuar se ti që e moni fjallën për Zotin, hajde më rëgëzuar, Zotin ju një mojë, pashazë, qërë veç parë. Alex, ty ku me dhonë të ndera më Kosovë, po ta dho fjallën, të ndera për klinë, për reciklinë, për të sene, krejtë kimi postin dorë, kohë që këna imi në gjallë, një vidohë votat, e ty, ty që shë ki stilën, staj, ty ku me po ambasadorë, ambasadorë, pit në parisë, rrëk, A ti ki mui, edhe veçja im zot, cak, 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 edhe naj fëllënës për me të platit, po të allo një besë, po të rejë besë nga imi, moj e men, salit parise, po të thamone, po të betuna, veqër, edhe një pjallë, amanet për zhjolle, se kur fitonë zilë, ki shumë probleme, ki shumë nga tjesa, stërn nga tjesa, veç ma kujtonë, në thërne, Ma qitë një nërmenë se mos po harroj. Nërmenë ma qitë një mjo, bo që tu veshë më kalëzoni nëjmë, a di që a këthonë para zjeljeve, mund bjenë menë, se mos po harroj. Edhe, bjollon një besë, ju kini me investu. Ti do me investu në Kosovë. Qërë të fa njërme. Qërë të fa njërme. Edhe ti, do një me investu. Na jena urlilëse diaspor
Kosovë. Kosovë, diasporë. Kena mjë një mu me zhdu korupcion atin, si kur ata bore që dilken e për kalamoqe, me njësë ata, me hjek ata që kanë shuroj. Ato kena me hjerë, vret, vret, vret. Burgos, besër, po ta unë kome konë qaj që kome shkue. Derin qyqe ma të lorte, manat, edhe manat kome qësim kullë Parisit, mi rëzu këta korupcion Kosovë. Nuk kome pasmo, nëse këto partia ju. Nëse ju në një mëni, na jesëm për para. Nëse ju së në një mëni, na kena me ju. Edhe këtë popëti kome mirë. Edhe këtu në Francë, do të me fojtë me këta në Francës. Që në taki më se kini në i francese. Te pojnë antore se në shtanë një mëni edhe për linguatër e për viza, për sene, për kuptar. Edhe pjollo fjollin, fojnë më mos dhashtë të shka me shtuti. Po jo, deshte vetë më thonë që i vërdit në kena hala dhe kena mardhoni me franceze për në qena sene. Po misë të me pasë. Edhe miqë kena të fort shumë dhe vërdit që mujna me ardhëm dirit e ajo e që me pasën edhe lidhjet të mdoja me ta, që na përkrahim edhe mujna me arritëm shumë shumë të më thonë një investime, besa dhe ndryshime, bona mujna me bo gjonat më vaja. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Doj kena, këtu kena mundësi në imë se vërtet kena punu e kena që me vite jena në diasporë, po të pare si. Gjef, më njës dhe dhe në shtetë. Fa që si që, bre në imë, halat, ka herë e qyri vetën pasyri allo dore, vite, e bre në imë jetërim, se ki shokë. A ti shka puna e konë, shokë luftojnë e mu po mjesin. Ju kene me luftu po mu mjesin, po në nuk jau harë, veç edhe një pjo thamë, se harëj bre shumë. Korikuj të mani, se kur bo nga mimikësër, mos po harraj. Mos po harraj e po korita. Shë shumë një korit, po në veç pej harraj, se mos pej harraj, se besën pej allon, on ty, konzul, ambasada shakush, ty, këtë ndjerat, për klin, reciklim, se për la kosa dush, ato e ki, të kryme si një e një që bojnë dy, e le tri. Të kryme, falj. Vesh deshte me po diqka. Mas pia bana dhe beta, s'ku unë e dy t'njo, dhe sa të këto, këmë një një tjetërin në sene dhe njëve si shumë për sene. Po. Mas pia bani, s'ku unë ata politikat përbara që e kanë futën, meri votat dhe në fund dhe është. Po për që ta për thëmë se unë për ju për ju thëmë, ju, s'ma mërmenja, unë e vete nuk e lejoj me njën shumë të dhaqë. Por kur të premë toj, edhe realizoj. Be, për ju boj. Be, be. A u kry. Edhe kjo drejt tu që hëngrëm, onë që ka i paguj të pronare. Po, ja, ja, onë e paguj. Ja, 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 onë po që në përpër. Këtë drejt, na e paguj. Mo, mo, jo pashaj, jo pashaj. Nuk lejojmë masë. Jo, jo. Na nuk lejojmë këtu në Paris, na e paguj. Jo, pashaj, ka... Në e mësaferi, jo, pashaj, në momentin. Jo, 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 bre, mo, bre, mo, bre, pashaj, o, e, ma, ma, o, ka marjanë, mësja marë pore. Se shqyqo që i pakujte se 50 euro në gjepi kam, atë me se kanë me mërta të ndjera. Me të parin, në dytin, tretin, në taj kanë. Qa? Tin, kjo është Agroni? Goni më thiri, shkot. Vjen. Agan. Mi vje mirë edhe për i hube. Tina. Si e Tina, i mirë. Me Tina në punoj, po, është motër aty bashkëpunojmë, është vajzë mirë që është këmë thonë, agra? Po, Allah që është këtë pëndelë. Mi e se këmë në, po, po, dojmë, kom, unë jëmë biznesmen, kom fabrika të ujit, kom fabrika të kjerë, gjithë shka kom, kom, e jemi mirë, ti që shi? Mirë, mirë. Se, në është ajë përshtot me mentalitetin kësëvës të. Pak problem, vëlla. Pa, problem se s'ki fajsin, kom jetu në Evropë. Në Gjermanië, në Zvicërë, në Italië, dhe më dhonë gjithë koptej, apo koptem. Agron, Agroni ka dhe dy vlazën tjerë, edhe nanë. Pa. Vesh nanë në kemë, se baba ka... Indjeri Iri ka shkoj. A, në kalion keqë. Qa me bo, qa me bo e du me zemër, pa që shkoj. Shkoj, shkoj. Shkoj babaj. E Agroni, që shtë kom të regu, është shumë djali zoti, është punëtor, është të sjallëshëm. Mu më interesan veç rrët tina, qëfar njerë jo është. Po, unë e kom pas qef mjë taku juve, së dhe tani ju atë mua betin me zvete ju e fal një vend. Mu poni, ja. Qaja, mu poni. Mu e mu pun për qenë një shumë, në ashtë ahë marrë me po. Po ka dalti. Minja.
O se di me vetë që se ti vjo të gjitha. Êshtë pak atë i pak emocional. Pak emocional, a kërë? A beson prej vogël që shtë u kanë, që? Tu kërë, tu baj gare. Po është mirë ka pak serios mu kona, gra. Po ja, ja, që shë, ja, ta është njeri me. Tine ne kemi shumë punëtore të mirë. Për një me? Po. Tina ka jetu, ka lindë në Gjermani. E tash ka disa vjetë që në këthy në Kosovë, se baba i tine shumë i dhonën mas Kosovës. Pas kam pari, në? Ka. Qemi. Ma vlini kërë. E me hajko. O kanë zëjvizën dhe... Në tranun pacientat. Këtë këmë fëtëm patë dhe pasë me bëtë, a lirë u si. A të karo vjerë u si të një jo? Jo. Se për një me ujtë këtë mundë. Më qëti ju problemi me pacientat në stop valoj rëzek. Pacienta po, normal, po kaloj gati, po. Po shi që epizodit... Po vetë fundit ka pas pak rastes. Po që ja, po bje temperatura. Po, jas. Mirë është më rujt, nuk është mirë me neglizhu virusin si virus. Anë dhe... Ej, a grënë, pa në pak ma serios të shme. Pas më boj! Mosë ti, me në tina, ato, që kam pas kam qi... Po jo, Allah, s'po boj t'i shme, shumë të më bëllqe, po. S'po boj. Dhe që ishë në... Ku, si... Në filma, më do këtë rejtja. Jo, i shala me të parën. Ma shumë kohë me bacion, në këtë lukë se po pëtërë. Ku. Më do shumë rrugë me të parën. A të thojqa, a të kom thonë që ja vlenë, së është seriosisht të amanë që shduhet. Ku. Pje më falë një forës, dhe në më falë një. Pje pak uj. Emocioni, këm. Pje pak uj se... Ku. Kena më këna, në ku, ali, ha të së Kadal, se koko për ato. Kadal, në gjithë të përpulli. A të qonë, anë? Anë? Për një me, hajtë se bjullo është një juve. Anë, tena pak vetë, nimi tani nesër, unë të regoj për tinën. Anë? Qutash, se... Anë, hitë ju foli, se po bjullo më. Shkru më abona. Hajtë, anë, hajtë, kalomi. Tëmë ti. Nuk është gjithë, dhe që dyqysh... A, është kështu i lirëshëm, po dyqysh u fascinova për një herë, është të qysh ndryshaj, seriosisht. Po më doko që pak i pëlqeve ma shumë. Emocionet. Emocionet. Po mirë, për parën herë, unë po besoj që veç... Ty që atë u do këtinë? Po nuk u do këtë jali keqë, po ta është mbetet me folë dhe njerë me të vetë. Okej, okay. Unë po të shkruj ma vonë, edhe Lenedi ta kem nesër, edhe është mirë edhe pak. Ma mirë edhe ju vetë mu njoftu me zveti. Po, së është problem. Apo qomi?